Partizani është kampion i Shqipërisë. Alban Hoxha të hënën u shpall kampion për herë të dytë me fanellën e Partizanit. Kapiteni shumë i dashur për tifozët, ndryshe nga sezoni me Skënder Gegën, këtë herë më shumë kontribuojnë nga stoli, pasi Bekim Recepi ishte titular i zgjedhur nga Kolela. Megjithatë, Gardiani tregon për Report TV se titullin e ka gëzuar në të dy rastet, po njësoj. Patjetër gëzimi është i madh si në fush, si unë që isha në stol, unë e kam të lidhur jetën me Partizanin, kështu që gëzimi është i padiskutueshëm. Gëzimi është njësoj si atëherë që dolëm kampion që isha në fush edhe tani që nuk lojta këtë vit. Titulli i këtij sezoni është kontestuar shumë nga dashamirësit e Tiranës, klub që e mbylli i dyti me pikë të barabarta me Partizanin, por Alban Hoxha thotë se të kuqët e merituan në fush. Ekipi ishte, cilësitetet ishin, ndoshta na ka munguar besimi deri në fund. Megjithatë, këto ndeshjet e fundit ne e treguam që mund dalim kampion, që ne ishim të denjë për kampion dhe ja arritëm. Ndonë se kontributi ka qenë i jashtëzakonshëm ndër vite, Alban Hoxha thotë se është i gatshëm që për Partizanin të qëndroj me vite në stol. Madje, a i premton se me të kujsht, do qëndroj shumë gjatë edhe kur të varë këpucët në gosht. Unë kur s'kam ikë në momente që kam pas shumë mundësira me ikë edhe jetën e kam të lidhur me Partizanin. Unë jo që vetëm si lojtar do vazhdoj këtu, po besoj se edhe më vonë si staf do jem pjesë e Partizanit. Alban Hoxha u bë pjesë e Partizanit në vitin 2013 dhe që prej atëherë ka zhvilluar 10 sezone me të kuqët e kryeqytetit, me të cilët përveç dy kampionateve ka fituar edhe Superkupën.